Mirë dita. Mirë dita. Këtu jemi në lotin e dytë të unazës veriore. Po. Që shënon nisjen e kantierit të parë në 7 lotet e unazës veriore, një pjesë shumë e rëndësishme e unazës madhe Tiranës, pra e kemi quajtur unaza veriore pasi kemi përfunduar pjesën më të madhe të punimeve në unazën lindore dhe tashmë me unazën veriore mbyllim 40% të volumeve të mbetura të unazës madhe Tiranës. Duke krijuar kështu edhe mundësinë e aksesit të krahut verilindor, pra të rrugës së Arbit, për të futur në kryeqytet, por sigurisht përmes kësaj unaze të madhe, e cila do të shpërndajë pastaj në të gjitha qendrat e brendshme të qytetit fluksin e trafikut. Siç e kemi thënë, edhe më parë, një nga kompleksitetet që kemi në 7 lotet e unazës veriore, padyshim është pjesa e shpronësimeve dhe e lëvizjes së shtëpive që fatkeqësisht shumica e tyre janë shtëpi të ndërtuara në mënyrë jo të ligjshme, pra dhe të palegalizuara, por si në gjitha të rastet e tjera, ashtu dhe në këtë rast, ne do të marrim të gjitha masat e duhura për të akomoduar edhe ato familje të cilat kanë banesat palegalizuara. Megjithatë, në këtë kantier, i cili është mobilizuar tashmë, apo jo? Është mobilizuar dhe kanë filluar punimet. Ne kemi numër më të vogël e themi të banesave të cilat do të shpronësohen, që janë rreth 60 njësi. Përshëndetje, mirëdita. Si jeni? Ky është një nga lotet më të gjata të unazës veriore, pasi kemi të bëjmë me 2.17 km, i cili fillon mbi lumin Tirana, pra direkt në basi mbaron ura e parë që ndërtohet mbi lumin Tirana, fillon segmenti i dytë, ka një gjatësi 2.17 km, përbëhet nga një gjërësi shumë e madhe, pasi jeni munduar të rregullojmë të gjitha gabimet e vogla që kemi bërë në projektimet e para të unazës, ku kemi gjitha rrexhata me nga 4 korsi, ku 2 korsi nga i krah shërbim për kalimin, 1 korsi shërbim për emergjencën. Jemi munduar të rregullojmë dhe rrugët gjyqësore, pra në dyshë nga të tjera këto projekt kemi dhe rrugët gjyqësore të përfshira të cilat do të ndërtohen. Kemi përfshirë gjelbrimin, përfshirë ndriçimin, duke qenë se jemi në një zonë të banuar dhe ndryshe nga rrugët e gjëra interurbane që nuk kemi marrë para të ndrysim gjelbrim, duke qenë një zonë të banuar, kemi bërë masa që jetë një zonë sa më komode, pra një rrugat jetë sa më komode për kaluar, për gjithashtu dhe vizualisht, dhe të shërbenë sa më shumë komunitetit. E kemi përmëndur këtë, në rras se duhet japim një shëmbull, pra në lotet e unazës lindore, kur na është dashur të rishikonim projektin, pikërisht pas të bashkia e Tiranës ka bërë disa ndërhyrje, me të drejtë për të thënë atë që është, që këto rrugë, pavarësisht se janë rrugë shpesisë lartë, duke qenë se kalojnë tashmë në zona urbane dhe Tirana është shtrirë, ne, duke akomoduar kërkesat e bashkisë Tiranës, i kemi kthyer këto rrugë edhe në zona urbane, pra ku ka trotuar, ku ka ndriçim, ku ka gjelbërim, dhe sigurisht rrugët dytësore kanë rezultuar që janë një nga elementet më të rëndësishme për të vazhduar dhe të akomoduar kërkesat e zonave të banuara në të dy krahët e rrugës, pa krijuar problematika ose pa shtuar kilometrat në përhyrje që do t'i duhen banorve pra në këto zona. Tirana sot nuk është Tirana që ka qenë, pra është zhvilluar shumë edhe për te i kësaj unaze të madhe që ne po ndërtojmë sot dhe detyrimisht ne na duhet që të akomodojmë jo vetëm kërkesat e sotme, por edhe kërkesat e së ardhmes, pra të disa dekadave të nevojave që do ketë qoftë për volumet e trafikut, por edhe për zhvillimin e zonave urbane. Është një zonë, këtë segment, me vërtet duke se janë 2 km dhe janë pak, por brenda këtyre 2 km kemi një viadukt 126 metra të gjatë, pa me 4 kampata. Kemi një mbikalim rrethor i cili do shërbej për shpërndarjen e trafikut. Kemi një mbikalim për këmbësorët që është 53 metra, pra për të rekuperuar edhe ato gjërat vogla që mund kemi për pengesat e këmbësorëve për të kaluar nga njëri krah i rrugës në krahun tjetër, gjëse rruga është shumë e gjerë, pa kemi një rrugë që bëhet fjalë për 60 metra gjerësi rrugë nga një krah në krahun tjetër, kemi vendosur një mbikalim këmbësorësh, që do të jetë më ashensor për paraplegjikët dhe për personat në nevojë. Gjithashtu kemi një mbikalim tjetër i cili lidhet me urën e re që më ndërtohet dhe për t'i dhënë akses popshit dhe shkollës që është në atë zonë, kemi bërë dhe një rrugë dytësore e cila i kalon poshtë. Të tregojmë gjurmën, pra nga nis loti i dytë. Ne nisim pasi mbaron kjo ura metalike, lumi Tiranës kalohet, ne nisim në loti i dytë.
Duhet thënë që në mënyrë naturale gjurma ndjek shtratin e lumit Tiranës apo jo? Kam vendosur të fitem me Tiranësh një të ruhet panorama e qytetit. Nuk kam ndonjë panoramë. Çdo gjë do të jetë Tiranësh. Duke qenë se jemi në një zonë afër lumit. Dhe është një zonë e cila nesër do të shërbejë si një zhvillim më tutje për gjelbërimin e qytetit Tiranës, atëherë për ta bërë sa më nishme ambientin e ke vendosur Tiranësh. Kjo është zona për cilën flisim, pasi duke qenë se këtu bashkia ka një kopër të një shkollë që i shërben komunitetit, ne kemi bërë një rrugë sekondare e cila zbret poshtë dhe krijon lidhje me aksesin e gjithë kësaj zone për të dalë në rrugën e vjetër Demokracia dhe për të lidhur me autostradën. Këtu kemi nyjen kryesore sot, që dihet nyja hyrëse e Tiranës, pasi në zonën e bulevardit të ri është menduar që të ketë një zonë rekreacionale dhe nuk mund të ketë hyrje dalje në bulevard Pra nuk mund të ketë volume të shtuara trafikut, kështu që do kemi nyjen e kemi pranë në këtë zonë, në zonën e Bashkëqendrës. Është një mbikalim i madh formë rrethore, siç është te Kristali, siç jemi në nyjet e tjera të Unazës së Tiranës, pasi mbrojtë të njëjtën fizionomi, për mos të pasur ndryshime shumë të mëdha, dhe në këtë zonë këtu bëhet hyrja kryesore e Tiranës. Është një zonë që jemi munduar të shmangim sa më shumë objekte për të shpronësuar, pasi Megjithatë gjurma është e drejtë, ndjek shtratin e lumit të Tiranës, është gjurmë e drejtë dhe siç tham, prekim rreth 60 objekte, të cilat janë miks, apo jo, disa janë të legalizuara dhe disa janë të palegalizuara, duke qenë se fatkeqësisht e gjithë zona Unazës Veriore shtrihet në një zonë informale, edhe shumica e banesave të cilat do preken janë të palegalizuara, megjithatë ashtu siç tham, sipas gjitha politikave të qeverisë, do të ketë një akomodim të këtyre banorëve apo pronarëve të banesave. Punimet kanë nisur që në fund muajit vjetor, kemi ecur me ritme të mira, kryesisht bërë gridë e kantierit, kanë filluar shtresat e para, gjo tekstili, gjo gridi dhe mbushja me çakun, që të shërbejë për një bazament. Pasi në këtë zonë, duke qenë se kemi gjeologji disi jo të mirë, për shkak se jemi në afërsi të lumit dhe kemi aluvione të mëdha dhe depozita verash, do kemi edhe një ngritje që tek viadukti shkon diku tek 7 metra mbushje. Për të mbushur në mënyrë që kemi. Pra është mbushje e konsiderueshme. Për të ruajtur parametrat të autostradës. Sa gjata janë viaduktet? 100. Ne kemi 126 metra. Ne jemi në autostradë të mirë, me 2.5% pjesë gjatësore. Do të thotë parametrat gjeometrike ka ndërmjetin. Shumë e qartë. Për sa i përket kompleksitetit të gjeologjisë në zonën e Tiranës, jemi të gjithë të qartë. E kemi ndeshur problematikat edhe në Unazën lindore, edhe në pjesë të tjera. Sidomos, si që tham, duke qenë se këtu ndiqet gjurma e shtratit të lumit, pa dyshim që do kemi vështirësi, do të shikojmë edhe çfarë do të na dalin të papritura për sa i përket gjeologjisë. Një pjesë e mirë e gjeologjisë Tiranës është shtufë, që nuk na jep asnjë lloj garancie për qëndrimin e veprave. Megjithatë, siç tham, këtë radhë kemi të bëjmë me projekte të mirë studiuara, të detajuara, me analiza të thella, për të pasur sa më pak të papritura gjatë punimeve, por edhe me akomodim të gjitha kërkesave për zonat urbane, kështu që as të mos stopojmë dhe as të mos kemi vonesa duke rishikuar projektin në të ardhmen. Po shikoja tek via në memon që kisha në duar, që koha e dorëzimit të veprës është 11 muaj. Është 11 muaj, pasi... Do thoja që është me të vërtet një afat shumë ambicioz, që shpresoj shumë që ta mbajmë, pra si që tam, duke pasur parasysh edhe afatin e shpronësimeve, pavarësisht se janë marrë të gjitha masat dhe agjencia shtetërore e shpronësimeve ka nisur nga puna, pra me gjithë dokumentacionin, gjithë dosjet, po si gjithmonë unë e them dhe e përsëris, procedura që shteti bën është një procedurë dy palëshe. Ne nuk i bëjmë vetëm procedurat e shpronësimeve, i bëjmë gjithmonë me pronarin e truali që të shpronsohet, apo e shtëpis që të shpronsohet, dhe si e tila ajo që ne nëndodhë në ato momente, pa dyshim është që vonesat që kryojnë në dorësimin e dokumentacionit, kryojnë vonesa pastaj edhe në përfundimin e procesit, duke mbajtur penge dhe kantieret. Kështu që unë shpresoj, duke qënë se këtë radhë edhe projekti është shumë i detajuar, duke qënë se ne kemi nisur punën para prakisht para se të hapëshin kantieret, duke qënë se dhe agjensia e shpronësimeve është angazhuar për të mbaruar sa më parë dhe ne jemi të gatshëm për të ndihmuar edhe pronarët e truallit apo të shtëpive të cilat do të shpronësohen, kështu që shpresoj që gjithë së bashku të arrim dhe t'ja dalim që të ruajmë afatet kontraktuale të projekteve.
nëse ky projekt do dorëzohet brenda një viti, realisht Tirana do të marrë frymë lehtësisht dhe çfarë është më e rëndësishme për t'u thënë është që të gjitha akset kombëtare, pra siç është rruga e Arbrit, siç është autostrada e Elbasanit, autostrada që vjen nga Durrësi, autostrada e Veriut, të gjitha këto do të lidhen në këto UNAS të përfunduar tashmë, duke i dhënë frymarrje qytetit, sepse nuk do kemi më ato 3-4 pika nga cilat futen, po do kemi një UNAS të madhe në cilët do të qarkulloj gjithë volumi i trafikut që vjen nga këto akse kombëtare, për të shpërndar pra në ato pika që secili drejtues automjeti ka nevojë që të shkojë. Diçka tjetër që duhet dim për projektin? Projektin, që tha dhe ju është tërsisht i bërë në mënyrën më të saktë të mundshme. Nuk do kemi më ato papritura që na kanë ndodhur vazhdimisht, pasi ne na shtrohet pyetja pse kemi shtesa projekte, pse kemi. Mendojmë që këtë rast i kemi marrë masat dhe kemi bërë projektin më të saktë në të gjithë lotet e tjera të UNAS-ës që kanë qenë të nderuar, nuk do kemi më papritura. Janë marrë masat paraprakisht dhe në bashkëpunim me Aluiznin dhe me IKMT-n, ka filluar procedurat, Aluizni ka filluar procedurat e veta, ka filluar të bëjë njoftimet, ka filluar të bëjë ndarjen midis atyre që legalizohen dhe nuk legalizohen, ka filluar komunikimi me IKMT-n dhe në këtë moment jemi në hapat e parë të fillimit të veprimtarisë nga të dyja institucionet për të marrë masat për lirimin e sheshit. Megjithatë është shumë e rëndësishme e vizë dhe këtë e kërkoj si nga kompania ndërtuese ashtu dhe nga RSH-ja dhe të gjithë aktorët e tjerë të përfshirë që informimi i qytetarëve, kontakti me ta, diskutimi për çdo çështje është shumë e rëndësishëm. Mos ta harojmë, patjetër këto janë projekte në interes publik dhe shteti shpronson në bazë të ligjit të shpronësimeve për interes publik. Dhe sigurisht ndërtimi i aksesit rrugore është një nga elementet më të rëndësishëm të interesit publik, pra të zhvillimit ekonomik të vendit, të zhvillimit infrastrukturor, por nga ana tjetër ne nuk harrojmë që edhe një banesë vetme është shumë e rëndësishme të trajtohet sipas të gjitha rregullave, sipas ligjit, por mbi të gjitha, duke diskutuar, duke takuar njerëzit, duke informuar ata dhe duke i dhënë edhe mundësitë e akomodimit sipas vendimarrjes së qeverisë. Ne këtë gjë kemi nisur që në muajin tetor-nëntor, pra që kur doli leja e zhvillimit për objektin, kemi çuar grupet në bashkëpunim RSH-ja me Agjencinë Shtetërore të Shpronësimit për të bërë njoftimin dhe për të bërë matjet në teren të gjitha godinave të cilat kanë qenë të prekura nga kjo vijë ndërtimi. Është bërë njoftimi tyre, janë bërë matjet dhe normalisht nga ky moment ne kemi filluar pasaj gjithë dokumentacionin tjetër. Megjithatë, do të vazhdojmë më tutje duke bërë njoftimet, bashkëpunimin pasi kemi thirrur dhe do bëjmë grup të përbashkët midis nesh, IKMT-ja dhe ASH-ja, në mënyrë që ne të vazhdojmë më tutje me të gjitha hapat e nevojshëm për ta çuar më tutje këtë projekt. Pasi siç thamë, është një projekt shumë ambicioz për të dhënë zgjidhjen përfundimtare trafikut të Tiranës. Një UNAS e madhe e cila do të përfundoj brenda një periudhe të shpejtë, pasi kjo ka qenë një nga kushtet e garës. Pra, kompanitë kanë qenë të lira të ofronin kohën për cilën do të ndërtonin shumë të segment dhe mbi këtë janë vlerësuar. Është shumë e sigurt. Kriteret, pra, ndryshe nga të tjera nuk kemi më vetëm një ofertë ekonomike, por kemi edhe një ofertë të mirë ekonomike teknike. Oferta teknike të bën që të vlerësosh më tepër jo vetëm çmimin, por vlerësosh shumë mirë dhe kohën e përfundimit. Pasi koha e përfundimit përkthehet në vlerë të shtuar të vetë projektit dhe të gjithkujt tjetër që ta përdori këtë rrugë. Kjo rruga vetvete, siç e tham, që zhvillim për zonën. Shumë e rëndësishme, sjell zhvillim për zonën, sjell zhvillim për kryeqytetin dhe për gjithë Shqipërinë. Dhe fakti që kompanitë janë motivuar përmes procesit të garës që të ofertojnë gjithashtu për kohën sa më të shpejtë në dorëzimin e veprave, është diçka shumë e rëndësishme, pasi fatkeqësisht në lotet e mëparshme të UNAS-ës jemi ndeshur edhe me kalat e Rozafës që nuk mbaronin kurrë, që kishin nisur prej vitesh e vazhdonin padyshim për shkak të problematikave të projektit, padyshim për shkak të problematikave të gjeologjisë, të shpronësimeve dhe gjithçka tjetër. Askush nuk thotë që koha është harxuar pa një arsye konkrete. Megjithatë, ne nxjerrim mësime nga e shkuara dhe japim zgjidhje problematikave para se të fillojmë projektin. Ju falenderoj shumë, ju uroj punë të mbarë. Ky është loti i parë që nis nga puna, kështu që shpresoj që ta tërheqi këmbën zvarr për të bërë gjithë të tjerët të nisin sa më shpejt dhe ta dorëzojmë sa më shpejt ashtu siç kanë premtuar dhe siç kanë firmosur kontratat e tyre. Shumë faleminderit, do shihemi shpejt. Faleminderit.